Policia e shtetit vion kontrole në të gjithë vendin për zbatimin e masave anti-Covid, ndërsa njofton se ka gjobitur me masa administrative 3573 qytetar, të cilët u konstatuan duke lëvizur pa maskat mbrojtëse. Policia ka ndëshkuar me gjobë 573 qytetarë që po lëviznin në ambiente publike pa maskat përkatëse. Ndërkohë në njoftimin zyrtar shkruhet se janë ndëshkuar me masa administrative 10000 lekë 3 qytetarë të cilët u kapën duke lëvizur në këmbë pas orës 10. Njoftimi i plot. Vijojnë kontrollet në të gjithë vendin për zbatimin e masave anti-Covid. Ndëshkohen me masa administrative 3000 lekë 573 qytetarë që u konstatuan duke lëvizur pa maskat mbrojtëse. Gjithashtu ndëshkohen me masa administrative 10000 lekë 3 qytetarë që u konstatuan duke lëvizur në këmbë pas orës 10. Strukturat e policisë krahas përmbushjes së detyrave funksionale për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e palishmërisë kanë vijuar kontrollet në teren në të gjithë vendin për të monitoruar zbatimin e masës së re për parandalimin e përhapjes së COVID-19, mbajtjen e detyrueshme të maskës mbrojtëse, e cila është detyrim për të gjithë qytetarët që në momentin që dalin nga shtëpia. Si rezultat i këtyre kontrolleve gjatë 24 orëve të fundit në të gjithë vendin, patrullat e përgjithshme dhe ato të policisë rrugore kanë evidentuar dhe ndëshkuar me masën administrative 3000 lekë secili 573 qytetarë që janë konstatuar duke lëvizur pa maskat mbrojtëse. Gjatë kontrolleve janë shoqëruar në ambientet e policisë në të gjithë vendin 4 shtetas që nuk kanë pranuar t'i tregojnë punonjësve të policisë dokumentin e identifikimit, të cilët pasi kanë paraqitur dokumentin e identifikimit, janë dëshkuar me masën administrative 3000 lekë dhe më pas janë lënë të lirë. Gjithashtu gjatë kontrolleve pas orës 10 janë konstatuar edhe 3 qytetarë që lëviznin në rrugë pa arsye të domosdoshme, të cilët janë dëshkuar me masën administrative 10000 lekë secili. Policia e shtetit krahas punës për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e palishmërisë, sigurimin e rendit dhe qetësisë publike do të vijojnë punën për monitorimin e zbatimit të masave anti-Covid në të gjithë vendin. Në këtë kuadër i bëhet thirrje të gjithë qytetarëve që të zbatojnë masat anti-Covid dhe të mos dalin nga banesat e tyre pas orës 10 deri në 6 të mëngjesit.